Po Qësi është? Arritja në Rambuje, pra, ka qenë mësë pari me a, avionat veçan. A një që e minis pre aeroportit Prishtines, dy aviona, jo njena LDK, njena UQK, edhe unë shkova me avionin e uqk Nuk e përzi dy delegacionet? Jo, ja, jo, ja, Ti tasha, a, a përdo me ndëgjua? Po, po, pa tjetë. E pra ndëgjua. Unë shkova se <laughs> në avionin me UQK-ën, se ishin Rambuja e do miqët, miqët, që ishin qenë LDK, edhe thash pak këtë atmosferën e ngrirë të zbus, tha që nuk ishte në atë avion, a i erdi pak më vonë. Me tjera po, rrugë. Pak më vonë. Ne mbrim në rambuje, u bo hapja atë mramje, edhe unë me i da e të shenim për pjekje që të bashkoj delegacionin, e tham, hajde mas kësa i hapje, tu le edhe mundësisht si shtë bashkojm delegacion. Ishte edhe rrugoha aty, mirë po qosja aqë filloj me Shari e si qe ka zakon. Gjushon te juve? Po po dijet mo. Apo do me ta vizatua qesh rrugovën se mu i keme duru Specifikisht rrugovën? Specific. Se me ju tjerët se besej qe ka pasat. Jo përse, jo, që... rrugovën se mu i keme duru. Por neve kishte shkrytë në përmemare. Kretëna qe kemi në LDK, në memaret e ti jemi, shqa të them. Shkëtër. Shqem, shqa të them. Edhe unë me idejtin, u shikum thamë sonte s'pas ka shansë. Edhe e mbyllum, diqysh, u që më shpërndam në përdoma në kështjel. Në sërmën, filloi konferenca, edhe erdhen ndërmjecusit, Hill, Petriqe dhe Majorski, në lanë draft dokumentin e parë. Do më thonë, praktikisht në adhanë dhe tyra urnoni shikoni draftin e marveshjes edhe jep në një komentet. Që i binte, ju tash punoni dhe paracit një komentet. Drafti, për informim një in tuaj, ka qenë i arritur në vitin 1998. Se një viti 1998... Një, një vitë për para. Po, ka qenë i mbushur me negociata dhe me luft. Dhe gjatë asaj kohë, pra, që unë i quj negociata para rambujane, në pranverë dhe në vjeshtë, ne nuk arritëm marveshje, por arrit, u arritë pra një bazë për marveshje, këto negociata janë u dheqë nga Shëbaja, nga e, ambasatori Hill, ma vonë në vjeshtë ju ka bashkan gjitë edhe Petrici nga bëja dërmecimit, dhe kur erdi pra koha e rabujes, këj dokument tashma ke ishte zhvilluar nga këto negociata, ku e, sigurisht ndërmjetë susit ndërkomtare kanë vendos një farë linje kompromisi që të negociohet në rabuje. Me që erdi dokumenti, ata shkuan, as kujt nuk i flitte aty, sigur një mardhanje e ngrirë. Prapun nuk uhollja kur hynan salt, kishim një salt bukur të madhe, po vetëm një salt. Dhe në dalje kishim... Ka poshtë. Poshtë edhe kishim me njëherë fëqin qeverin Amerikane. Pra neve në këshin lonë qeverin Amerikane, ndërsa në katin tjetër ishin delegacioni i Sërbis. E kom vizituat kështë të shumë, një orë, një orë, një orë, një orë, një orë, një një orë, një orë, Katin e dytë ka qenë delegacioni Sërbis dhe francezët i kanë pasë afrë, kështu një farë balansi ishte mbri. Tani, me që dolen në dërmjëtësusit dhe askush s'po fletë. Për <laughs> që ose që shajke. Jo, ja, dhe ishe heshtu se dokumentat të tavolin, filloj përgjecija, nuk ishë mo koha për me shajtë. E unë, kur kisha hynë në salë, vese me ullë me delegacionin e LDK-s, ullë prapë dole atë e anaj u që i bona këto ishte zbutja e raporteve, se kisha unë dëshiren që të zbusin, asë kisha mundësim me po negociata pa kur ishim vetë të përqatë. Me qenë se nuk fliste askush, unë ja u thash një fjalë, bura, që që shtu këvolë, bura, që letra neve për në apresin. Prap heshti. Vi <gjubi> <gjubi> <Prap heçti. gjubi> ka që me ditë mi kuptim. Prap heshti e. A to kanë qenë anglisht, a jo për në Shqipë, a kanë qenë? Ja, ja, anglisht, kështë e Anglis. problem, po, këshim për këthysit na, ishte këj Gorani për këthys, për uqekën Skenderiseni për lede kënë, kështu që s'kishim ki, ato probleme. Ishte edhe i që është tash ambasador në Amerikë. I Lirdugolli. E, ishte për e përkëty si i qosjes. Pas këndër Juseni, duke që në gëronë i Lirdugolli. Po, po. E dhe, i Bajram Kosumi ishte në anën dhe timin, edhe po më pëshpërit, mirë ju the, thu ju edhe njerë. I thash unë po ju them, po edhe ti përkëram pak, po, se vetëm, po më shkonë zani. <laughs> edhe unë i thash, unë po propozoj që që letra mi marë na mi shqyrtu, pa para se mi shqyrtu du të forë, të funksionalizojmë delegacionit, të formojmë komisionit, si pas temave, të zgjedhim u dhecin e delegacionit, të caktojmë ekipet e ekspertve, se kishim se cili eksperte vetë, lëdë këja dë vetë, u që këja dë vetë, të atë pavarurë që kishim dy, suroj me blerim shalen, dë të i kishim, po jo me vete, në Kosovë, po po flasë, do më thonë ishte bërë situatë Nishmash. e pa organizumë. Masi që kryva unë herën e dytë këtë ftesë, bajram ko shumi, e mos fjallën tha Edith Amerika, na me të vërtet duhet të fillojmë një mledi. Edhe, e, unë i thasht që unë e pra mas për e nisë këtë mledi. Fa so, që ka qenë aty, enda? Aty, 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 e kështar, A, kështë armë, kështë armë. Thasht unë për e nisë, pas taj kush doni me reni për kresi. Jo, asë kur se do në të atë mledhi, asë kryesim. Shë që unë e bajram kosumi për fundum duke kryesuar. Ma dje ne jemi edhe në nëshkrusit e dokumentit të, dokumenti të konkluzioneve nga mledhja, këto i kene në librin tim të rambujes. Në nëshkrimi ime dhe i bajramit me përfundim të mledhjes. Edhe unë propozoa që të hymë në zgjedhjen e kryetarit, ajo pik në blokoj sepse u që këja kërkon të njerin e vetë, pro ashimin ne kërkonim njerin ton rrugohën edhe hasem në mos pajtim. Qfarë bën? Agani propozoi ta bëjmë ne një kryesi të delegacioni, ata me zveti ta zxedhin kryetare. Edhe kjo propozimi agani të kaloi, kjo nuk kaloi me njerë, bom një pauze u këthym, kaloi, u bon Tre, rrugova, thaci, qosja. A tyne u alam me zhëd, kërë jesusin, kur nuk u takun me zhëd.